Vini në show spektaklin ton vet juajin Madon. Mirëmbrëma Dan. Mirëmbrëma Dora, mirëmbrëma Mendas, mirëmbrëma Silva, Viki dhe Teuta. Mirëmbrëma të gjithëve. Mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma shqiptar, kudo që të jeni, nga do që të jeni. Papa, shtëpia ime. Ti mund të mos jesh shtëpia ime, por këtu është shtëpia jonë. Odoni si gjithmonë me shumë surpriza, ne? Jemi në shtëpinë tonë, vërtet në këtë shesh të fjales e mire, këngës e bukur që i thojnë Odeon. Jemi këtu për mes Radio Televizionit tuaj, Radio Televizionit 21. Do të kemi shumë qka, do të vijmë me befasim nga më të ndryshmet, me gjërat të bukura, ku ju do t'a gjeni vetë vetën, si në arktim, pastaj në biseda, në përvoja të ndryshme, mbi të gjitha në këngë, në humor, në alegori, në metafor, dhe do t'jemi këto absolutisht si një buqet lulesh që vinë tek ju, për çdo javë, në këtë të shtunë dhe sigurisht të dielën në mëngjes. Hapeni si parin e mbrëmjes me Odeonin dhe mbylleni si parin e ditës me Odeon. Do të kemi shumë çka të bukur, le t'i falenderojmë nga zemra gjithmonë ata që janë një armatë e tërë, që janë prapa kuintave, prapa kamerave, në regji, gjithandej, bashkë me ne që e përbëjmë një armatë të tërë, që përkujdesemi që ju ta kaloni një vikend sa më të bukur në jetën tuaj. Do të kemi shumë çka të bukur, le t'i falenderojmë nga zemra ata që përkujdeset për grimin tonë. Agonita Sogojeva. Agonita Herë. Sigurisht edhe të gjithë sponsorët tanë që janë mbështetja ju në mirë, suportu ju një fuqishëm, jemi bashkë, jemi të gjithë, po mos ishim kështu, nuk do të ishim në tërë këtë glamur, në tërë këtë spektakl që vjen tek ju, ta mamë si një spektakl me spektatorin e salë dhe gjithë të respektatorin që në ndjek në të katër anët e botës. Vinë, si gjithmonë, me satiren, me humorin, me alegorin e tyre, Dada Hyr dhe Kulja! Mirëmbrëma, ai lëre! Ashtë gjatë në zbëndën që shenë ani mirë, ashtë gjatë në zbëndën që shenë ani mirë. Pa që shenë ani mirë, mirë, a je mirë, që po bëne që shenë, ashtë gjatë që shenë ani mirë. Ashtë gjatë që shenë ani mirë. Na em që shje, na em se... Mirë, falemi njerë, që a do më avdo me njema? Dhe të amë, është gjëllë në është bëndë në që shje, na em a e mirë, është gjëllë në është bëndë në që shje,
O zat și cer që ardhëm këtu në shpet të ëtë e me pushu. E qka është gjithë kjo kull në i dada hyrë? Se këtu njëherë kur u kullëshin qështu e dishim që po nashojnë. Ja, unë e di që au bëk shtu. Qa ki mëri që po kullësh? Ta dini si rëpë. Po pse me më ma blinë si rupin punë edhe pa to po kullë da. Ha, je ka të doktore. Pa, baj që shumë kanë të doktore. Edhe? Bile kur në pavi sa shumë po kullë na tha, e duhan tha po pin, o, tha shpe pipas, aj, s'pëm më limon. Ja. O, zhjatë. Oj, hyrë. Ha. Kupa, kupa, plosa, krej. Do më më hangër që e konota e me. Ajte mërë e më stanin hitë që edhe muaj e lutë ka shëheret e hanëmi ma ku pildeqke në borkit. Po qa mi bo, kështë ajo me bujtë kështë, qa me botash? Jo, përët qika. Oj, mam, përshkëjt ajo shoqja se kishë zhurë. Qika e konotës? Qika e konotës dhe? Po? Se kejtjo në aty e përshkëj e dhone. Kja pjabën, ani qika e më shkove qki kujdes. Po? A i, mam, 16 gjatë i kom tash. Edhe unë i kom 30. Për qëta? Për qëta? Kërçki, nësë smartësht, kërçki me ditë, më nge zate të nga. Unë e kesh me bujtë, të qovë, adin sa ba që shëna, unë. Pa? Për i, unë e, unë e risha në telefon, këqër televizor, nuk kos për qëtë. Kullë re, prit, dikur, më mërë që to, e shkova. Oj, nuse, që u mëri tharë se krejtë shoqet e tua, ju në që u se i posh në Facebook, që u se veç të e në gjumë. Po, a i, tha Allah, hile më së më lëdhë, tha dhe krejtë shoqet e tua, tha ju në dikë, tha veç të i hala gjallë. A e që ka të zatra? E kishë marë e kishë për të shpia, në njëftu me të shpisë. E tishin që shpia, opa, që argëzime, hajde. Da thirë kunati edhe neve. Hajde, tu që më shkum. O, kër shkum, pa ishë gëzu se se kishë po shëkën e klasës që 25 vjetë. O, qishë! O, kur gjë mu shëhërët e hanëmi. O, i hyrë, thasë, sa dëmë nejtë. Thash dhej sa të bërë në bajat. A, pedi, fason të përshkojshë. Konotit. Ko? Konota, pi thot konotit. Ha. I doshër, për më kujtuhet sa e trend, jëmë konë kër jëmë konë e re. Po. Aj. Edhe tash bukër e re tukësh. Përde! I kësoj na ju gish mush. Kozhina me miza e një, këgja këshu e mave, këja këshë tu qitë kafe për abë i thash, oj shuhret, mëte mëj mizën, aja këshë për më këshur, mëte mëj mizën se tu li farë dërgjë bojnë, asë mësë të të bële, peshën tonë e tha jësë në qënë, ka... E në ti të ndu që ato, gërune vetë, e zë e botë, kështë edhe tak ti qënë hunë të dëmek për i dhënona. Po? E ti këthejet, këqërë ti frajerë, po t'lo edhe po shkaj. Oh. Aj, anë super. Po? Veç dije, që shtu si une, asë një s'ki me gjithë, a more vesh? Aj, ashtu po shpresaj edhe unë. Aj, no me këtu më zvetë. Kjo për thëtë, hi, atatë punës, shumë ngusë me zvetë, e shëgarëm, thash po? Apo më thojnë, je marë të për i diutin. Ja, tash ka dole. Si marë të u, thash të për i diutin. Po ata kanë menu që veç i diut mundët me konaj që të mërë ty për mërë. Dëmë mirë të fama i hirë. Allah, hirë. A e dina i venë but, ku nuk shkuj njerës të keq me zviti. Po e di një. Ku? Te vërët. Qëti, djoli po vjen për i fiknesi. Fiknesi, ko? Fiknesi, shko. Po vjen edhe po kalzën, qështë e ka vitë trenirë në vetë. Trenirë, qka mu ju në me zhvillu, që mi ura fevë në vëndësy? Aj, trenirë, biznesin.
edhe ato me naft. Kimi oron si rënoqë. Ej, që që të konë mi që të veta. Ja, mu më kupi filmi modën. E tu që va me shku në shpe. Edhe tu që tu me nuk qka, dhe. Shkuja kom që i dorën tak. A përshet qëta? E po, qka është shuploka? Ajo këshu. Është informat e dërës të porën. Trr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 r
Më të në mirë. Më të në mirë.